Një ngarkesë prej 400 kg kokainë është sekuestruar në Lipjan të Kosovës mes ditën e së hënës në një kamion që mbante produkte mishi. Fillimisht gjatë kohës kur operacioni ishte në zhvillim e sipër, u raportua për një sasi prej 2.2 ton kokainë. Por Bahri Shale, kreu drejtorisë antidrogës në Kosovë, ka deklaruar se sasia e kapur e kokainës është rreth 400 kg. Sipas të dhënave mësuese, vendi ku është sekuestruar kokaina është në hyrje të qytetit të Lipjanit, në afërsi të stacionit të zjarfikësve. Kamioni me targ 01263 ODME, ku u gjetë edhe sasia e kokainës, mësohet se ka qenë fillimisht në Durrës dhe më pas ka kaluar përmes pikës kufitare të Vermicës, ndërsa nuk dihet se cili ka qenë destinacioni përfundimtar i tij dhe kush fshihet pas kësaj sasie të madhe droge. Operacioni u kryen në bashkëpunim me policinë shqiptare, kosovare dhe atë italiane, ku pala shqiptare për 15 ditë kishte mbajtur nën vëzhgim që nga ardha në portin e Durrësit. Por edhe DEA amerikane ka koordinuar gjithçka në operacion, pasi kishte informacion që në origjinë për ngarkesën në fjalë, duke i vendosur GPS për të parë se ku do të shkonte. Vlera e kokainës së sekuestruar ka pshifën rekord të 6 miliard eurove. Kjo është sasia më e madhe e drogës që ka kaluar ndonjëherë në portin e Durrësit. Autoritetet shqiptare kishin 2 muaj që prisnin këtë ngarkesë, pasi u sinjalizuan nga DEA amerikane. Me të mbërritur kontenierin në Durrës, policia shqiptare ka konstatuar drogën, por nuk ka ndërhyrë duke e lejuar që të kryeshin procedurat për të zbuluar se cili ishte destinacioni final. Pasi kanë kryer procedurat, autoritetet e kanë ndjekur kamionin me kontenierin sipër, i cili është nisur për në Kosovë. Në këtë moment është njoftuar edhe policia e Kosovës, e cila ka ndërhyrë duke bërë edhe sekuestrimin e sasisë së madhe të drogës. Kjo është hera e tretë e kapjes së një sasie të madhe me kokainë që lidhet me portin e Durrësit. Më herët në prill u kapën 143 kg kokainë, ndërsa po ashtu në një prill një tjetër sasi prej 49 kg kokainë në pronësi të Selim Çekajt, babait të Arbër Çekajt, ky i fundit i dënuar për trafikimin e 613 kg kokainë.